Sot duhet të bëj një kritik generale të poezisë Shqipëria, e cila ka si autor Naim Frashin. Nuk është bagazhi i poetik, nuk është mendimi i tij, nuk është shpirti i Naimit, dhe kush e ka bërë një gjë të tillë është kriminal. Ajo deklarohet sot në internet, sikur është publikuar vite më parë në diktaturë. Në komunizëm, është një poezi falso e sistemit të sotëm, dhe mendoj se një lajmë i tillë nuk vjen nga komunizmi. Komunizmi dhe diktatura kishin shumë të meta, kanë shumë gjëra për të diskutuar, kanë bërë shumë padrejtësi, kanë një kapitull dominant që është vërtet irrituese, por kishte edhe gjëra të mira. Komunizmi si pushtet ishte egoist, monodiktat, por kishte edhe një planet admirueshëm, pa imituar vendet fqinje, pa vjedhur zotët e tyre, përkundrazi, vriste edhe më të mirët që kishte, eliminonte nga konkurenca, nga frika dhe inferioriteti. Kjo ka ndodhur për vite në Shqipëri, sheorazi, po ka ndodhur. Kishte pikpamje dhe ideale monarkiste me parime vetjake që shkonin krah për krah me vendet që kishin të njëjtat linja mendimi dhe veprimi. Kush e ka bërë një krim të tillë është kriminal, është anti-shqiptar, që do të krijoj dyshime në histori, që orientim në brezat që vinë, po le të vinë me radhë dhe të kuptojmë në brendësi çfarë do të thotë poezia Shqipëria e autorit që deklarohet se është Naim Frashëri. Gjuhë që flisnin perëndit. Thot Naimi, perëndit? Shqiptarët kanë një zot. Nuk ka perëndit në vokabular shqiptar. Është fare e qartë. Zoti ose Perëndia, që është i në fund fundit janë një. Perëndit për herë të parë në letrat shqipe u fut nga unë. Ka arsye? Kam arsye personale që e futa. Sa e futa u bë boz. Nejse, e zëm se unë jam gabim edhe po them diçka jashtë kontrolit. E shikoj më vonë këtë muhabet. Analizojmë rreshtin e dytë. Atë që flisnin pellazgjit. Flisnin, sigurisht që flisnin, po pse pellazgjit? Nga sa pellazg përbëheshin pellazgjit? Pra, dhe këtu gafa e dytë, korrekt ishte pellazgët ose pellazgjia? Shkoj më poshtë se kemi përqeshur shumë, është përqarë faktikisht, po nese. Greqishten ajo e poli. Si e poli greqishten? Po Naimi vetë ka përkësyër në greqisht këtë poezi. E dini ta kështë përkësyër dhe ta kështë publikuar në greqia në atë kohë, do ishte bërë nami. Të përkthesh të poezi në italisht, na qesh gjithë botan. Latinishtja që andej doli, thot Naimi, sërish, nuk është Naimi, po e zëmë si po është Naimi. Bo, gjua shqipe ka dal nga dheu, e para farë në dynja. Ta digjën italianë do bjen për top duke qeshur me lotë. Bi Tanja në lene, thot prap në poezi. E po gjitonjen, qëfar së ndodhë, kanë kaluar shqiptarët gardin në mëngjes, u gjëndën të dyja palet me barë. Se a shuj të konë? Po jo ti, pëllazgët kanë kaluar dhe erdhën dhe te latinët. Marshallah, kemi bërë me barë prap. E më në lumët. E magaret mi afton të me kaq, i ku bara mori dhen, canë greqit, canë tek latinët, por e morën barë gjithë Evropën, do e shartonim gjithë Evropën me farën tonë. Nuk i kemi mire sapet, dolëm prap të romanët. Kjo është fjallere e futur nga unë. Ne shqiptarët i kemi quajtur romakët, dhe mbasje e pushtuam greqinë. Dhe mbasi na bëri fëmijë,
mbasi kapëm latinë dhe nga bëri fëmi, dolëm të parët me farë, gjithë bota që nga moti, jarabi, mbaun që do vdesim nga të qeshua. Na imi e qoj zotin të morë, po qysh, duke qënë poet nga jugu, që kërko në të morë? Êshtë po me tëra, po jo? Po jore, turqit, që qëpojnë turqit tu? Nejse, ati kishte qef në të morë dhe mbasi forën gjuhon tonë përëndit, pelazit, e u mësuan grekët, të mos u ngele i hatre dhe latinve i bënda ta të flisnin gjuhën shqipe, more i ra pika Evropës, ja mësuan dhe shqipen, ja ta mëson të ja dohan të dru, arritëm numër njërë, një në shqip në botë. Pra, më poshta një të tre fjalë të tre reshtat e fundit, dalim tek Perëndia. Perëndia ose Zoti tek ne, dhe Zoti është Perëndia. Është e njëjta konceptim në ide. Në tre reshtat e fundit kemi një Zot. Pra, është plagjatur e shpifur, pushtuese, dominuese, tinzare dhe shumë e smurë si gjendje shpirtërore. Kush e ka bërë, është esterik. Vutre një gjë ju? Turqit nuk janë në poezi. Nuk ekzistojnë turqit tu. Ekzistojnë italianët, Evropa, ekzistojnë e gjitha, ekzistojnë edhe greku. Nuk ekzistojnë asnjë tjetër. Turqit nuk ekzistojnë. Dhe këtu e mbyll dhe them shumë turp për poetikën shqiptare, që lejon një pervers të keq, që i hap nam të keq shumë Naimit me këtë, Naimin e do gjithë bota, sepse ka poezinë e tij të bukur, nuk ka nevojë për këto plagjatura komuniste dhe demokratë shpifur. Po nejse, më shumë ati që i bie kjo barë është Ismail Kadare, komunisti i regjur, i shpifur në çdo degrad, të shikoj një gjë të tillë dhe të heshtë. Kaq, ju falem.